Ordiner, që dhe bllokonte ekranet me urdhër që të mos jepej fjala ime. Dhe fliste për turizëm, e nisa me 2 milionë, 4,7 milionë. Dhe tani quhen turistë të gjithë ata që vijnë për EasyJet, Ryanair. Ata quhen turistë. Shihni plazhet si i keni! Dhe së fundi, del Vangjel Tavo, rrafshon një kodër atje, e keni parë apo jo, në Vuno? Të tjerë thonë se po përgatit banesën e arrestit Edi Rama. Edhe një herë po i them: harroje se do shkosh në katund. Katundi yt, Edi Rama, do të jetë qelia. Do të jetë qelia, do të jetë qelia.